Ram dakord, erdhi urdhri në shkollë, në akademin tonë, në thiri komandanti akademis, në valë detyrat për të gjithë llojet e lëndëve që do bëheshin, sepse unë kisha një element që ishte armët edhe qitjet, po kishte përgatit fizike, kishte taktik zbulimi, kishte gjenjo, kishte përdorimi i mjeteve mjekësore, pra ishim nëntë pedagog që do të merëshim me këtë stërvitje, me disiplinat veçanta. Edhe unë në fakt kam kërkuar atëre gjysmën e kohës, do më thënë... Gjysmën e kohës suaj? E kohës të stërvitjes. Të stërvitjes. Pra, nëse ishin shumë lëndë, unë desha 50%, sepse e tillë ishte duaj pregatitja. Atyre s'kishin që duheshin shkenca sociale? Jo, e them për këto tjera të që ishin në teren dhe këto, që shërbenim, për shumë ndime mjekësore duaj, gjenjo duaj, sepse duhet minoje, të çminoje, e tjera. Ishin domosdoshme, por më e prekshme ishte kjo dhe më efektive që të ponin njohen e armëve dhe përdorimin praktik. Dhe bëm dhe një gjë tjetër që bas dite në Surel qëndron dhe një pedagog, Agron Dhimarko, që merej me armën e radhës që do të bëndim qitje, që ata gjithë mas ditën me merenin një uri e zbërthejnë, e mbërthejnë, shikoni si përdoret, qarë probleme mund të ketë, qarë pengesa që tjera, dhe të nesëmen, me ata autobusin që ishte aty në Surel, vinin në poligonin e qitjes të akademisë dhe bënim derin drek qitje me ata armë që ata e përvetsuan një ditë për para. Dhe këshu vazhdojt gjdo ditë. Me një armë, mësoj mas dite, praktikoj para dite në poligon. Dhe ja dollëm, do më thënë, që këta u bënë mjeshtra të qitjeve, sepse s'kishte limit aty municiones, ose ko. Ishin qitjet pa fund, do më thënë, gjersa bindeshim ne që këta ishin të aftësuar në atë lloj armatimi. Kështu funksionojë.